Presidenti i Republikës për të shmangur këtë rrezik potencial. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Ilir Meta, është pjesë e një procesi të ndërmarrë nga majoranca parlamentare për shkarkimin e tij pas dekretit për anulimin e zgjedhjeve administrative të 30 qershorit. Për këtë, është kërkuar edhe mendimi i Komisionit të Venecias, i cili ka hartuar një draft raport mbi çështjen. Avokati John Hulli sqaron për mikrofonin Adrianet funksionin dhe rolin e këtij komisioni ndër vite në historinë e pluralizmit politik shqiptar. Komisioni i Venecias është krijuar në majtë vitit 19, në atë periudhë kur kishin rënë apo po binim regjimet komuniste. Dhe e gjithë Evropa lindore kishte kushtetuta e të huazuara ose të influencuara nga praktikat sovjetike. Në atë kohë lindi nevoja që të bësh një harmonizim edhe i kushtetutave dhe legjislacionit juridik të vendeve të Evropës lindore, duke ju përshtat edhe me implementu me legjislacionin përëndimor. Pra, në këtë rast, Komisioni Venecias ka dhënë dimes të madhe, vetëm me konstatime, me orientime, ai nuk është vendimmarrës. Sipas avokatit Huli, nëse i referohemi draft raportit të Komisionit të Venecias, në asnjë paragraf nuk është thënë se Presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Në asnjë pikë, në asnjë men, në asnjë paragraf, ai nuk ka thënë se Presidenti i Republikës së Shqipërisë e ka shkel kushtetutën. Avokati shpjegon se pyetjet që majoranca parlamentare ka drejtuar Komisionit të Venecias kanë si qëllim në vetvete legjitimimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, duke pasur një kundër përgjigje për raportin e publikuar nga OSBE Odir. Për t'ju kundër mu opinionin që ka dhënë OSBE Odiri, që tashmë dihet se si i kanë vlerësuar ato zgjedhje të 30 qershorit, ai nëpërmjet pyetjes që i ka drejtuar për kompetencët e presidente i ka shkel apo se ka shkel kushtetutin, ka dasht me legjitimu. Dhe, në këtë kontekst, duhet pa. Pra, Komisioni Venecës nuk mund të jap opinion, pa masi se trumbetone nuk ashtë detyr, pasi ato janë të i kalua. Vlerësimin e zgjedhjeve të 30 qershorit e ka dhënë Komisioni ose Beo Dirë. Me gjitha të, avokati Huli vlerëson se ky nuk është mendimi përfundimtar i këtij komisioni, duke ju referuar kontekstit dhe praktikës, qëndrimi përfundimtar mund të ndryshojë. Në të njëjtën kohë, ai saktëson se fjala e fundit i mbetet gjykatës kushtetuese. Duke e pa në atë kontekstin e vet dhe praktikën e më përparshme të Komisionit Venecias, edhe në raport me vendin tonë, ai e ka ndryshuar këtë vendim. Ka nërshu për reformën zgjedhore, ka nërshu për spakun, pa ka dhënë një mendim para prak, pastaj e ka nërshu. Edhe këta, pa me këtë rast, ka bën këtë draft projekt, ta tonë pulsin e tëra palve, dhe pastaj merë vendimin për komentarë që do t'jepet me 11, me 12, 8 orë. Pra, unë mendoj që presidenti i Republikës, në zbatim të detyrës të ti kushtetuse, nuk ka shkel as një ne. Kjo është çështje interpretimit. Tashi, interpretimit janë subjektive, se që, por interpretim ligjor ban gjykata kushtetuse. Brenda kësaj jave, presidenti Meta pritet të bëjë publik raportin e tij mbi draftin e opinionit të Komisionit të Venecias. Brenda cilës palët politike në vend pavonesë reflektojnë